Unë do zgjedh Ludon dhe Albën. Nga, unë po du që ta dë, Limin me Dolqen. Ndroni rrobat me njëri tjetrin për 15 minuta. Na hiqe këtu se të mirë, pastaj. O, Alba, ta mram, lexoj edhe një herë zarfin edhe tha, kur vjen puna te çifte, të lutem, do të pak me strategji. Çdo kush po këtu e tregon jo, veten. Këtu jena me një lojë. Nuk bie unë provokim, unë e shoh fytyrat e vajzave. Bëni si të mira që ja qani hallin Albës. Po rregullo më se një namë. E sheh veten se si po del. S'ka kapacitet ti vetëm shumë me u tregu, Gjasmeja. Po ik më le. Kjo u bë, Vjen turp në unë dhe ti, A e sheh bë kësha? veten si ke dalë, le namë. Ik ti mi ne, ik. Po le namë, re, le namë. Trego ti në. Dhe më bëjnë të dyja si vajza dashamirëse, edhe Benita edhe Eliona. Quajnë mu si Alba antifeministe, ndërkohë që vetë e bëjnë me tendencë diçka që mua më djeg. Kupton? Unë kisha qef ta bëj lojën me Limin. Pse ju Gerta nuk më zgjodhi mu me Limin? Pse ato të dyja zgjodhën Limin me Dolqen pa lidhje? Ajo fallë, se Gerta nuk Hajde se vetëm nxorën veten e Nuk vetë ka dalë fytyrat e këtë qefit veta. ti. Po ik mi goq si punë të tua, vëlla, qa e bo kështu? Po rriere se vetëm po ju a bën fllat tjerëve. Po kush je ti me më gjyku mumi? Kjo pa qef një herë me pas një lojë me Limin bashkë. Kjo u mërzit pse si ka ra puthja me Limin. Se pe prit lojen mi ndru teshat, shko veshja teshat, edhe mos na çaj kry. Po ju Gerta nuk Më është ndan se njerëzit. Limi këtu edhe Alba vetë personalisht, është ju të treja që bëni si dashamirëse të femrave dhe zgjodhët me tendencë të bëni diçka që Alba Nuk e s'ka di unë. qenë. O ti goce, po shif me punën tate, qa Po ke? Limi, unë po merrem me Punë ke vajzat, ti? unë Po ç'punë ke ti, po bëhet fjalë për mu? Ti çfarë pune ke, nuk bëhet fjalë për ty. Kujt i thu qa Limi. punë ke, mos fol për mu pra mo, Bëhet kaq. Alba me vajzat dhe Mos vajzat fol me mo për Albën. mu. S'jam i dashur jo dhe s'jam prona jote. Qo se vazhdon kështu as nuk do të flas më kurrë. Prit, Unë po t'jap respekt. se nuk ke qenë ti dy muaj këtu, se çka ka ndodhur, çka s'ka ndodhur. Kaq ishte, mu mos më fol më. Ta pyesësh një herë tamam, se Mos pse më ka marrë fol në këtë fare. rezultat, edhe pastaj flit. Mor, Nuk bëhet mbylle. fjalë për ty, bëhet fjalë për zgjidhjen e vajzave. ku Mbylle mi drejtije. goc, mbylle. Jo për ty. Se na të hëngër buk. Po kur am buk mos më vërtit. Po qepe! Hipokrite. Po ik më shko për kraja ata që shajnë. Boll mo, boll! Ngeli vetëm ata që i shajnë ngeli duke i përgra non stop. Që si bëjmë këta kot, po leni Allah, ta si qaj shkoni mrapa, po qaj shkoni mrapa, i kërri atje dhe mos hajde më këtu edhe ti. Ne po am darë këtu tani, mani krajnë asaj. Normal. Nuk kemi nevojë për të bërë këtë gjë për të dalë në kamera ne, fare. Jo fare që ke shajt Limin e ke shajt mirë, pa haj tani mos u Pse merrni unë vetëm mashtrime për një se s'dua ta mashkull. diskutoj këtë temë. O, ti nuk meriton respekt, jo. Flet me kamera, Aktore dylekshe. Dylekshe. Shko, mbroj, gjatë gjithë Big Brotherit ke dy javë që i mbron pikërisht ato femra që të kanë shajt. S'ke me marrë Edhe asnjë që gjë nga mundohen unë. Dy muaj me nxjerr Albën keq. Asnjë gjë nga unë s'ke A për të marrë. mbrojtje je duke bërë. Kaq ishte. Po, kaq ishte. Kaq ka qenë fagana jote, se u kuptu shumë mirë. Ik ti mi. Mu mashtruse para atyre që kanë shajt non stop. Mashtruse je. Ku po thot nalës, po nalës, po vjen keq ama nuk është edhe qofse ti respekton e don këta duhet më nal, ku thot nalo. Po jam mërzit, mo, jam mërzitur, jam mërzit, e ka gjitha jam mërzit. O ti go. Jo, po Një reality show, le nam. Po, lash Le nam, unë s'du të kenë bëjmi person tillë. Po, fare Bye. mos bëj, bëj me ata që të shajnë non stop. Si s'tu kujtu njërë të pysësh Alba pse? Edhe ti do bësh sikur Alba s'ekzistoi. Po të bëj presion psikologjik. Po, momentalisht nuk dua, nuk dua të diskutoj fare me ty. Edhe shkon jua bon qefin akoma atyreve që të shajnë. Bollywood. Wow.